Ministra për shtetin dhe marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali nënvizoi se Partia Socialiste është forca udhëheqëse e reformës në drejtësi dhe e vetmja garante e thellimit të kësaj reforme historike. Me një status në rrjetet sociale, Spiropali ironizon Bashën, I cili ka dalë sot në një konferencë për mediat ku tha se qeveria kontrollon SPAK. Fleta marsha të keqen, do thoshin shkodranët për lulëzimin që këtë ditë zgjohet befas për të mbrojtur SPAK-un nga ata që e dëshiruan, konceptuan, krijuan dhe mbështesin si askush. Kur në historinë e këtij vendi, pa kushte, pa komente kurdo ku do godet. Edhe ata nuk janë as në qiell, as në det, apo mata ndetit, por ata janë këtu dhe quhen Partia Socialiste e Shqipërisë, forca udhëheqëse e reformës në drejtësi dhe e vetmja garante e thellimit të kësaj reforme historike, që askush, askur më parë në historinë e shtetit shqiptar, nuk guxoi ta mendonte seriozisht, jo më ta ndërmerrte, ka shkruar Spiropali.